Ngjarjet as pak të hijshme të ofruara në ndeshjen me Malia e Butrintit të kategorisë së dytë, ku madje është plagosur edhe një futbollist i Butrintit, kanë sjell edhe vetë reagimin e drejtuesve më të lartë të klubit me Maliot. Kryetari i bashkisë me Malia, Pollumbo Deci, ka dashur ta minimizojë ngjarjen, duke pohuar se futbollisti i Butrintit, Lulzi Meta, është dëmtuar vetëm pas një dy luftimi sportiv, ndërsa pretendon se ndeshja nuk ka dalë nga limitet e luftës sportive. Kryetari Meta, unë bile kam qenë në stadium, ka arsi rezultati një goditje sportive. Godita e Brylit e ka goditur futbolistin e Sarandës dhe pasi lojtarët janë vajtur për të dhënë ndihmë njëri tjetrit në kombinacion, aty kanë fituar acarimet. Dhe arbitri Lula ka qenë vetëm spektator dhe nuk ka ndërhyrë për të ndarë sherrin më tej. Ashtu si kryebashkiaku Bodeci, akuzat e forta të klubit me Malia kanë rënë edhe mbi gjyqtarin Aranit Lulaj, i cili sipas tyre ka qenë njeriu që ka shkaktuar gjithë këtë rrëmuj të madhe. Sipas sekretarit të klubit me Malia Aslan Seferi, gjyqtari Lulaj jo vetëm që favorizoi hapur kundërshtarin, por lejoi edhe ndërhyrjet e rënda në fush, si dhe provokimet e lojtarëve miq ndaj tifozërisë vendase. Jam i ndinjuar për aktin që ndodhi në fushën tonë. Për një skenar të para përgatitur nga ekipi Sarandës. Është ky popull që diti të mbaj vetën në gjitha dhunë që ndodhi brenda në fushë. Prej 3 minutësh, kaq ishte. Dhe alarmante e bën një gjyqtar që është i paaft. Një gjyqtar i papërgjegjshëm për djersën që derdhin çunat në fushë. Dhe nuk e kuptoj që kjo federat, kjo dhunë, dhe unë po a them me kompetencë, sepse jam 40 vjet me futbollin. Dhuna ndodh vetëm nga arbitri. Nuk ndodh kurrë në sportdashit dhe nga sportista. Në mbështetje të zyrtarëve të klubit me Malia kanë qenë edhe tifozë të kësaj skuadre, të cilët akuzuan gjykimet në futbollin shqiptar si shkaktar të këtyre incidenteve. Tashmë pritet se si do të reagojë ambienti futbollistik në këtë qytet pas dëmtimeve të rënda të dhëna nga federata, ku përjashtuan 6 lojtarë dhe trajneri Tyre Qiqi për 5 vjet, ndërsa ekipi me Malia nuk do të jetë pjesë e aktiviteteve futbollistike në Shqipëri në 2 vitet e ardhshme.